Faleminderit Adea Çabana dhe shumë sukses në të ardhmen dhe kështu që na ke gjithmonë me vete për sukseset tua. Atëherë, pa humbur kohë, të ftojmë një vajzë tjetër e cila zonjush. Okej. Okay. E ftojmë një zonjush në Fallship Show, e cila vërtet më ka bërë përshtypje të madhe kur e pash në Instagram, në YouTube që merrën disa linke që i kishte bërë ajo, mu më bëri përshtypje dhe me kënaqësi më të madhe pranuam që ta kemi pjesë të Fallship Show, që ta njoftojmë me gjithë publikun e Zvicrës, por gjithanej të diasporës dhe shqiptarëve anëmban, sepse është edukatore fëmijëve të vegjël, por është edhe trajnere, trajnere e prindërve. Pra, trajnere e prindërve se si duhet një prind të trajtojë një fëmijë të vogël. Se si duhet një prind të flasi me fëmin e saj që mës më u haparesh, sukur e kena zakon na, hej, kuje, qabone, pau, piu, bum, bam, edhe këto gjona duhet i eliminojnë prej sot dhe mrapa, sepse e kemi trenerën që na trenerën dhe na mëson, se si duhet flasin me prindrit. Por, realisht, kure një gjoha një video të artës, thash me mend, shiko sa bukur, sepse ka herë në fëmijët, kur hypin në sofa, kur bëjnë një probleme, një gabim, ne, e ke parasysh shqiponja që e kap pulen, ose, në tokë, mësë shofë më kur aty, pau! Bashkë ashtu jo, po exageroj, po ka dhe rase tila, por për para se taftojmë, shikojeni pak se si ja u spjegon Arta një video, se si duhet flasësh me një fëmijë që bën disa gabime, sepse fëmijët janë, nuk kuptojnë. Shikoj pak videon. Përshëndetje miq të dashur. Faleminderit që e morët kohën me këshyrë këtë video. Mirë se ardhët në kanalin tim, unë jam Arta Hamidi, jam edukatore e fëmijëve. Sot po flasim për temën qysh me mujt me mësu limitin fëmijës. Fëminia nuk ka limit. Se cili fëmi ka qef kreta senet mi bo, kreta senet mi prek, gjithçka me bo. Do me thonë, në atë moment që t'ja pri shqefin, tranohen. I qesin kthetrat, bërtasin. Do me thonë, mënyrën më agresive të mundshme. Po, na jemi përgjithsat, si prind, si profesional, mi a mësu aty nëse ku është limiti, deri ku është limiti. Limit për fëmin është liri. Kur ti jep limit, ti jemi të vedishëm, limitin do të me dhonë më mënyrën e adekuate dhe të mundshme, kur ti jep limit fëmis, ti jep edhe liri, se edin se deri aty du të me shku. Kjo është siguri për ta. Me thonë, ndjeti sigur, sepse nëse një fëmi nuk ka limit, ndjet në stop i stresum edhe nuk e ndin vetën mirë, edhe kjo mundet me vite mu shëndrë edhe nangës. Na si prendo se si profesional, jemi të obligum me ditë sakt se qka jena duke i mësu fëmis. Shembul për marë, beba kur kanë, kur është e vogël, kanë bërtet se donë mi ju përgjigjë, ajo është të stu limite, në më thonë, mënyrat e veta, në munges dashuri, du me thonë në nevoj dashuris, nevoj të ushqimit, bërtet kanë edhe prindi i përgjigjet. Kjo limite, e kuptonë se po, unë e kur të kaj më përgjigjet prindi. Po, të fëmijët ma të mdhej, kur të bëjnë sherë, kur të bërtasin, kur të mshojnë, kur të marrin një lojnë në përkjetrit pidore, kur të kësejnë për në përkauqa, kur të bëjnë shere, qka është kjo? Janë të i testu limitat, nuk janë absolut të ju provoku juve edhe më ju nervozu juve. Absolut, ata thjesht janë të doshtë me kuptu, ku a veni jam këtë botë, qka ka më përreqë, qka ka ndrejt me botë, qka s'ka ndrejt me botë. Edhe kjo e ndimon fëmin për me kuptu që në të ardhmen, nuk ka ndrejt gjithë shka me botë. Ka leqë e du nga më respektu, ka regullë, du nga më respektu. Për shembul, shembol për marë fëmija ka qef me kësyn ka oqë. Në vend që të përgjigjemi fëmijës, mos këce për zyti, mos këce, edhe që është e rria, thash mës me kësyn. E para, mos hekne prej fjallore, sepse mos negativitetin truni nuk e pranon, nuk e akcepton. Edhe e dyta, me rri, do me thonë, jo që e kini mu për me shku të para, për me mujt me mësua edukimin e mirë, për dhe dyta ja kini gjellë dhunën.
Këto dyta duhet më këto të dyja duhet më eliminu. Edukimi pozitiv është në këtë aspekt që unë që shëngojza, ose e këshyr sy me sy në atë nivel që fëmija është e këshyr sy me sy dhe i thu po, unë e përshë që jetë të pas qef me këthyn ka oq. Amo ka u që nuk është ven për me këthy, sepse ka kushtu e kena ble me pare edhe na duhet me ndru, nëse thejet na duhet me ndru me ble apet, duhet me shku me punu për me ble, dhe me thënë mjas qaru pasojen e tjetra, hajde këthejm në tokë, ose hajde këthejmë park në trampolin, ose hajde me mu, ami duhet këthejmë me mu, dhe me thonë, ja jep regullin, ja jep limitin, sepse nuk bën me këthy për mi kauq më njërë pozitive dhe tjetra i përgjigjës nevojës tina. Edhe aj, fëmija e kupton limitin e vetë, edhe i dyta e fiton vetë besimin të te. Kjo është edukimi pozitiv, e ndimojnë fëmin mu zhvillu edhe me shku te para. Ju falemderit shumë për shikimin e juj edhe dëgjimin e juj. Nëse keni ndonjë pyetje, nëse keni ndonjë dëshirë, mundeni gjithmonë me më shkruani në Instagram o.rt.tt.o, aty jeni të mirë se ardhur, mundeni me e bu edhe follow, edhe vazhdimisht qes postime aty të ndryshme rreth edukimit, motivimit, edhe prindër të dashur, ju e bëni më të mirën t'juftë të mundshme, nuk ka prind perfekt, nuk ka prind që krejt i den, me jetën për çdo ditë normal non-stop mësojmë, edhe për këtë arsye janë profesionalt këtu, edukator, psikolog, sociolog, kështu që drejtojuni pa kur farë marre, sepse absolut nuk ka marre kur do në mindim unë fëmis të andë për më shku të pare dhe mja ndjel edukimin pozitiv. Unë Arta Hamidi, ju uroj ditë këndshme, deri në video në radhës, mirë bofshim. E kjo është të gjitha, pra që duhet të flasim me kujdese dhe duhet të thosh, po, ti ke qef me hytë në sofa, po, nuk është mirë, sepse sa e në la, sa, pra, gjithmonë me mirë kuptim në rasu. Për më tepër, duhet aftojmë Arta Hamidi, edukatore fëmijë dhe trajnere prindërve në Folkship Show me Big Up, hey! Arta, mirë se erdhe në Folkship Show. Mirë se ju gjithë Alten, edhe faleminderit shumë që më keni ftu e kom ardhë me gjithë zemër edhe shpirt. Jo, knasi për neve, realisht knasi edhe për gëzime për misionin tënë dhe punën që bënë. Mu më ka pëlqy jashtëzakonisht shumë, sepse është interesant të është hera parë që kom një gjuhë një gjuhë tilë për një shqiptarje, nuk e di ndoshta ka dhe tjera, por hera parë dhe me pa dyrim kam pritë që të kemë këtu pak. Flasim për këtë pjesë. Shumë faleminderit Altin. Sepse është një problem i madh i prindërve në raport me fëmijën. Jashtëzakonisht, po tu e marr parasysh faktikisht që e kom pa, domethënë atë ngjecjen se smoj me thonë që o problem, se unë s'kam qef me përdor fjallën problem. E përdori unë, është problem. Po, tu e pa ngjecjen e edukimit në Shqiptari ku do që janë, domethënë, në diaspor, në Shqipni, në Kosovë, Macedoni, ku do që janë, e ku marrë iniciativën faktikisht për me bo postime, video, mi u dhonë këshila, mi u ndimu, mi a zga dorën prëndve, që me mujtë me kuptu pak ma shumë edukimin pozitiv. Na bojmë edukim, po me bo edukim pozitiv. Kjo është me rëndësi. Bukur. A bën veç një pyqe para se mjanis. Po. Veç dishta me dit, a kithmi? Halo jo. Okay. Veç punoj me ta që 10 vjetë. Punon që 10 vjetë me fëmi. Po. A është të vështirë? Ti e shofë që e bënë me pasion, Arta? Absolutisht. E donë këtë punë? Shumë. Sa vështirë është? Pra, dhe më thonë, a ke mëndu një moment me kuptu që... Ta është 10 vjetë me fëmi mere, që a ke mëndu një moment me kuptu që prindrit në i herë dhe s'kanë faj që bërta asin dhe s'ilën këtë formë? Absolutisht, i kuptoj 100%. Por, duhet me ndru strategi. Po. Është shumë e rëndësishme që prindrit me kuptu anën e vetë emocionale, pika por, edhe me ditë ku kanë ngecje emocionalisht ata vetë, që me ditë me marë një kohë edhe me reflektu veprimet që i bojnë dhe i fëmive. Në momentit që ti merë kohë edhe reflektan anën tënde emocionale, mund është me kuptu që, diçka po bëj gabim të fëmite me. Edhe ka 10 minuta në ditë me reflektu veprimet që i bojmë dhe i fëmive, është një kohë shumë e vlefshme. Edhe na mundemi me bo këto. E kemi kapacitetin edhe potencialin. Se jemi një popull jashtëzakonisht inteligent.
kemi absolutisht shumë potencial, ekstrem tipër. Ama, gjenerat mas gjenerat e neve na kanë shtyp, nuk po hi në histori, po na kanë shtyp emocionalisht, po flas, edhe prej stërgjushërve, gjushërve, babalorve, nona, dhe më thonë na kanë transmitu neve që sot I transmitojmë të fëmijët. E kështu që e ku marrë iniciativën me dollë dhe me qitë kështu një tabel të madhe stop, se bollë është ma. Bravo. Pra ti mendon që është kjo sjellje jo gjithve, sepse ka, mos I përgjithsojmë, por ka prindër që e kanë raportin me fëmijën shumë të egër dhe pa. Shumë... Kjo mendon si pas te që është trasheguar prej shtypjeve që na kanë bo. 100%. 100%. Nga shtypjet që na kanë bo shtetet ndërkohë në histori. Absolutisht. Meri ti kongt patriotike me qifteli, aty nuk ka tjetër tekst përveç vroje, therre, preje, gjoki, mërzia, qysh më kanë mirëna? Këtë se pas kam analizu fare në, vërdet, kongët është janë, bravo dhe prejvo, nuk ndodhë, a ndodhë në shtetë tjetër me pas këshu kongësh. S'ma mërë menje që ndodhë dhe e kena vrau, e kena prej... Unë s'kom një. Nuk ndodhë, besoj vetëm të tjetër. Jo, se Zvicranti kanë ato farsullat e gota dhe një dismalit me zoqë. Arta, ka I tjenë Kosovë? Unë e kam priardhjen prej Preshivës, Luginës Preshivës, dhe jemi që për ngullë do me thonë Prishtinë, po jetoj këto. Edhe babin e kam të Preshivës e mamin e kam Pejës. Pejës. Pa. A je më shumë pejana apo preshevalie? Muj me thonë më shumë pejana. Më shumë pejana. Po, se jam rrit me prezencën e mamit më shumë se të babit, edhe I ko marrë ato paradigmat, mënyrën e edukimit më shumë të mamit se sa të babit. Okay. Ama e vlerësoj shumë pjesën e babit në atë moment që u kom prezent, në atë moment që më ka transmitu mu vlera, e respektoj edhe e ruj me shumë dashnin kujtimet e mia, më thon ato njërën edukimit që ma ka dhona. Bukur, tani, sa komente ke nga shqiptarët? Sepse ka edhe nga ta që ndoshta, po. Unë e tisë po bojmë asë I gjokë në këto momente, po promovojmë lera, po kemi një emision argëtus, po të regojmë diçka, por realisht munden edhe me na shajt, mund dhe ty tash në këto momente. Ne s'po bëjmë asnjë gjë kesh, po ka nga ata që edhe para gjykojnë edhe munden me na fut. A ke pas ndonjëherë në një koment negativ ose me këtë mision që unë ta vlerësoj shumë. Faleminderit shumë Alten. Faktikisht, unë e kom pas një kanal në TikTok, që kom bo video në TikTok, që kështu të shkurta, 30 sekunda, 1 minut, edhe kom fol me dialekt dhe kom transmitu vlera, do me thonë gjuhon alla populor që shë fol mina, jo mu nu me transmitu këta. Fillim ka pas, ku shëti që përna mëson, e që ka din ti, e që si farsenesh, po, që limi është, nuk është mu fokusu, do me thonë, të problemi, po e përmendi tash fjallën problem, po të qysh, mënyra se qysh e shefti atë situatë. A fokusohësht të komentet negative, apo po fokusohësht të mesajë që përdo me dhonë. Edhe unë gjithmonë e ko marrë, do me thonë, këtë pjesë që për mu kënë kanë ma shumë rëndësishme mu fokusu se qka po foli, se sa qka po më shkryjnë. Se e kom di që a kom thonë, kështu që s'ka pos për mu shumë rral fjallët e negativa, apo komente negativa, amo kom pos. E kom thonë gjithmonë që nuk du të marim për bazë njerëzit e komente negative, sepse një njëri normal, psi që kishë dhe I shëndosh në kokë, nuk merë kohë në fut në laptop dhe me shkrujt gjona negative. Gjithmonë ata janë primitivë dhe njerëz të që të rëgojnë vetëm... E kam prej blokimeve emocionale. Absolutisht. Tani, I pyetje që e kam, a është më vështirë me eduku fëmijët apo me trajnu prindrit? Shumë pyetje me vend ke bo. Mi trajnu prindrit. A është më vështirë? Mhm. Edhim pse. Pse? Sepse, për shembol, e marim shembol ty. Po. Edhe për marim shembol dhe ki 25 vjetë. Po. Okej? Okay? Pa që I kam në manë. Falim për triva. Edhe e ki fëmi në 2 vjetë. Po. A ma letë është 2 vjetë edukim, a 25 vjetë edukim. Edhe ti vjetë mas vjetë, ti jetu marë edukim pak pi babit, pak pi mamit, pak pi shoqnis, pak pi tizës, pak pi... Edhe është pak fështirë. Në me thonë, nuk është fështirë, është e mundshme, sepse na muj me ndru edukimin që e kena marë. Kjo pi bjenë që mund është mi që programu paradigmat në tru, po, merë ma shumë ko, se për një fëmi. Marë më shumë. Po, fëmive du të mja përsërit,
do të mja përsërit 100 herë, 200 herë, 1000 herë të njëjtin sen gjatë ditës. Amo, dikur e merë, okay. E kupton. Nuk shkon shumë kod gotë. Edhe e akcepton atë? Tri javë, maksimum. A ka të interesuar, prind të interesuar që të kontaktohen për t'i trajnuar? Po, ko, sidomos bëjmë pyetje shumë në inbox në Instagram, te faqja e Instagramit mm-hmm. Edukim Garta që kam, më shkruajnë aty shumë për situata specifike. Mm-hmm. Qysh më ndihmu fëmijës tem ja hek pampersin, fëmija po qohet jarëm, qysh ka mu i mi bo, fëmija shumë po më tutet, lloj-lloj situata, dhe me thonë që janë në këtë mosh, dhe me thonë prej 0 dhe në 4 vjetë, ndodhë që mami ka, ndëmë dhe në prind ka që më pysin për 5 vjeqarë, 6 vjeqarë, edhe ma shumë, po unë jam e specializume, dhe më thonë, kom studiu për fëmi dheri 4 vjetë. Dhe në 4 vjetë? Po. Ke studiuar për këtë po, arta? Po, kom studiu. A ka pas raste ku s'ki mujtë, për shambull, ta kanë shkru një mesaj në Instagram, ku s'ki mujtë me këshiluat familje, ose situata o konë qaq e rëndë, që nuk e ki një vetën aftë mjë... Po. Po, ka pas, edhe u konë me adoleshent. Okay. Faktikisht, fillim të adoleshencës, e u konë 13-14 vjetë, edhe e kom drejtu në psikolog, edhe kom thonë kjo nuk është lëmija jemja, edhe nuk muj me drejtu, nuk muj me të këshilu, nuk muj me të një mu, muj veç me të drejtu në njërin specifik, të me thonë psikolog që unë bashkëpunoj me ta, psikolog shqiptar që janë shumë zotë, edhe që ka pas raste shumë të rona ku fëmija ka deviju komplet edhe ka pas blokime shumë të rona emocionale që ka pas dhunë, do me thonë, taj fëmi, ka përdur dhunë edhe të tjirt edhe e kom drejtu më psikolog, po, ka pas raste. Mm-hmm. Sepse kur e shoh vetën që unë nuk jam e aftë me indimu asaj familje, nuk e marë ndorë atë situatë, do me thonë, mi dhona i këshila, po, mi drejtu, apo minimu. Sa problematik janë, Arta? Teknologjia për fëmijët sot, iPad-at që po i mbajnë shumë, telefonat që po i mbajnë shumë, pra po i mbajnë me orë të tëra. Sa lejohet për me mbajt një fëmijë një gjë të tillë në dorë, ose sa problematik është për... Po, faktikisht, teknologjinë nuk bën krejt mja ndalu fëmijës, mm-hmm. mja ndërprej, sepse ne jemi të shku, do me thonë, me një gjeneratë ku nuk kam më përdorë më librat, nuk kam më përdorë më fletoret e fletat, veç laptop. Unë po e shop, para sa vjetë e kom studiu, kemi pas libra, fleta, tash në zonset që i kom unë punë, që i kom bikëqyria, ato veç laptop kanë, do me thonë s'kan fleta. Edhe nuk po në mindalu, po përdorimi ekraneve më varet prej moshës. Derin moshën 2 vjeqare nuk është e preferume një fëmija më njoftë me ekrane, absolutisht, as me iPad, as me telefon, as me laptop, as me një ekran. Pas moshës 2 vjeqare, më varët prej moshës. Për shemëll, fëmija 2 vjetë, derin 45 minuta, fëmija 3 vjetë, 1 orë, fëmija 4 vjetë, 1 orë, 1 orë e 15. Mm-hmm. Më thonë, më varët prej moshës. Edhe, atë orë që ti e cakton për fëmijën tonë, jalen blok, do me thonë, për 1 orë edhe krynë qatë gjatën ditës, ose mund është mja ndo, 15. Tani kur qarë një fëmi, ti Arta, për shembull dhe kemi parë që kur qarë një fëmi që e kërkon në iPad-in, se fëmija fëmi, po. A i qarën edhe nuk ndalon, Zvicrani nuk pyet për të, edhe pse qarën vetëm me vozit edhe hec, kurse shqiptari, hajde te mama, hajde te baba, mos kaj, se u bo nomi, bla bla bla. Cile është më mirë tash, është më mirë me e pajtua, po me e lanë që mu mësu me regullin? Fëmija ka nevoj për regull, sepse nëse s'ka limit edhe nëse s'ka regull, mundet me ndohet dhe me thonë blokime shumë thella emocionale. Qaj fëmi mundet me hup, kur të vjen moshën adoleshencës edhe atë qorientim psikoemocional mundet me zavencu me tjera sene. Kështu që është shumë rëndësime i fokusu fëmis limit edhe regula, edhe kjo prej moshës një vjeqare. Mm-hmm. Për kondra zeltin, se që ta shti që shqiptare e lenë thmin, zvistrane e lenë thmin me kajt edhe hec, e shqiptare nalet e vetëmin që ka. Unë e ma shumë kompara se në rrugë ku shqiptare thmija të kajt e të engresh zhag thmin për dore, se sa zvistrane, kom pa shumë zvistrane që janë nal, janë në dy goj, e po. Kanë full thmis që ki, a dhe me kuptu që ka thmija. Se, po, thmija kur kanë dhe me thonë, a i ka diçka, di ka pi dhemë.
nuk kanë fëmia për çep, që thonë. Absolutisht asnjëherë. Më shumë kanë pasur raste ku shqiptarët e ngrinë fëmijën xhagë dhe hec nana përpara veç me shku me kry komisionin ose me krypunë të veta, edhe fëmia për mas të fort, atë në sa në vene. Edhe po më pëlqen shumë që jetu e cik që u lungoj. Po, njajte në adin që me kuptu. Duhet më kanë me një lartësi me syrin, me retinën e synet, sepse syri, kur e shef personin, fëmin, drejt për drejt. Drejt për drejt, automatikisht mesazhi kap, të me thonë edhe shkon neuronet e trunit. Bravo. Edhe mesazhi u kap, s'ka nevojë mja përsërit. E për atë arsye duhet më ulgoj. Nuk e ka efektin si me i fol prej lartë, se sa si më ul direkt. Nivelin e njëjtë duhet me pas. Bravo. Po. Bukur. Faleminderit që e cike. Bukur. Arta, diçka tjetër tash. Shqiptarët, me sa kuptoj unë, pavarësisht që jemi pak edhe ndoshta të dhunshëm, nuk mund ta quaj, por ndaj fëmijëve jemi pak më agresiv. Mhm. Se sa të huajt. Mirë, por dëshirat u aplëcojnë më shumë se sa të huajt. Po besoj. Po. Ha, a është vërtet kjo? Po. Që fëmijët shqiptar kur kërkojnë diçka ose të lodrat ose më u blej diçka ose më çu dikun, ne e bëjmë për ta. Po. Kurse zviceranin nain edhe pik, po marr shembull zviceranin, europiane ose perëndimori ose ku diun. Jo edhe pik e ka strategji. Tashi a bëjmë mirë apo keq ne që po ja u plotësojmë dëshirat qysh të vegjël? Apo ata e kanë keq që nuk ja u plotësojnë siç ja u bëjmë ne? Po. Është mirë normalisht më aplotsu dëshirat fëmijëve, po jo gjithmonë edhe jo çdo herë. Sepse në këtë rast fëmis po jep një kondicionim edhe nuk po jep rregull, nuk po jep edukim pozitiv. Do të thonë ka pyetjen sikur kur është fëmia mërzitshëm, shujse ta bleni lodër. Kjo është shantazh edhe ndrydhje emocionale. Do të më thon ashtu? Jo. Jo, absolutisht jo. Kur çon fëmia. Unë shtyu them unë. Unë shtyu them kur bën nervoz, shtyu them. Mos kani si u ble babi lodra. Jo, në atë rast nëse fëmia çon, ulesh në lartësinë e fëmis, tak. E këshyn sy, okay. Si po ndihesh, je mërzitshëm, je nervoz, je i befasum, apo do me thonë du të mja emërtu emocionin në atë moment fëmija që shpo një, do me thonë kur qonë, a je ka një zërë, pse po qonë, qka ka ndodhë, a muj me të një mu, qka po ki qef, oke, okay, fëmija do një lodër, lodërën, unë e tash nuk muj me të ble, po mujna me ta ble nesër, mas një jave, që mos me hi direkt me atë moment emocional, sepse kjo kryon shantaj. Okay. Tja ble një moment ku fëmija... E mos një amajt pasaj premtimin, fëmija është gënjerë shumë. Po, edhe nuk e harron kur, nuk e harron kur, njëm, kur e për jetë. E tani kjo është problemi që kur të rritën fëmijë dhe plakën prindrit, të të huajt po shofë që prindrit po i qenë më tepër në azil pleqve, se sa po i mbajnë vetë, kurse shqiptarët kanë fillu, por më pak, shqiptarët më tepër i mbajnë vetë në shpi dhe kujdesin për prindrit. Po. A mos është kjo shkaku i mbajtjes mend dikur, se qa ka bo baba nona për mu dhe sot du të mja këthy dyqysh? Kjo ma shumë është tradite jona, që prindrit neve i majmë ofër edhe, do me thonë të hujtë, pavarësisht Gjerman, Austriak, apo Zvicran, i qojnë ma shumë dëmë të pleqve. Kjo është ma shumë tradite, jona, sepse e kemi edhe atë frikën e syve të hallkut. Edhe thashetheme që folën rreth e rreth, i kemi pak si në kurriz, edhe ja bojmë gajlon si shumë, që ka po folaj, mës thot kjo, mës po më kish kjo. Amo realisht, a e bojnë me zemër që e majnë atë prindshpe? Realisht, a e bojnë me gjithë respektin edhe për tjirë zotit që e majnë atë prindshpe? Këtu shtrot pytja. E ka të baj me edukim, sigurisht, sepse normalisht do babë dhe qdo non e do në matë mirën të mundshme për fëmin, edhe kur të rriten, kanë kujtime, kanë paradigmat edukimit, edhe ndodhë që nuk kanë marveshjet mira me non babë. Po, besoj që ma shumë është tradicion, prej tradite kjo. Të kuptoj. Po. Arda, tjetër diçka, në Europë është ky problem më tepër tek shqiptarët apo në vendlinje më tepër? Marrdhënia me fëmin, raporti me fëmin, prindri fëmin. Përgjithësi, njëjtë. Përgjithësi është njëjtë. Është njëjtë, nuk ndryshon diaspora me Kosovën diçka rreth okay. edukimit nga se kemi. Nga 0 deri në 4 vite e studiuar po. Për këtë pjesë. Po. A duhet të lidhen fëmijët ndjep apo jo? Jo, absolutisht jo. Është ndaluar rreptësisht. Është rreptësisht ndaluar. Po. Po. E qysh me bo tash me mujt me eduku arta disa njerëz në zonat thella tek ne shqiptarët absolutisht e lidh det e fytin edhe jep vru vu vu me vnun xhum. Në fakt kështu me gjë për shkakun unë betim tetova e kena kryt rrafsh mrapa, e kupton prej diepit, na kanë nën kon ku ndjen.
Kështu që, çish më shumë më është më në këtë pjesë, Arta që më u thon njerëzve si e prej kokën ai. Ai e prej kryt. Si më shumë Arta. Po e kontrollon, a është për nime? Po po e kontrolloj ka kokën ai, kam rrafsh për nime ajo. Si më shumë me eliminu këta, pra mjau transmitu që nuk duhet. Po, e para djepi është një mjet tradicional që me shekuj e vite na kam bet kjo tradicion i shqiptarve. Po djepi nuk është i mirë, sepse në momenti ku fëmia është i shtrim edhe na e shkundim para, mas, pavarësisht densitetit pak apo shumë, fëmis mundet me shkaktu një dridhje në tru, që quhet bebja e shkundur, në shqip, mu i me përkësi kështo, edhe i len pasoja në rrugët e neuroneve të fëmis. Kështu që nuk është e preferume. Mm-hmm. E për me inimu prinde, që në vend mësë me përdor tjepin, e qysh mja bo, atëherë është e preferume prej moshës 5 muj, mja fillu, 4-5 mja fillu, edhe fëmis, mja blenit djep të vogël, pavarësisht që farë modeli nuk ka rëndësi të shmimi, po me pas një djep të vogël edhe me flajt një djep. Në shtrat, më falni. Në shtrat, mm-hmm. Në përkoj falje, në shtrat. Jo, djep për shtrat, a, gabim ishte kjo. Ha falni. Mu gjyshe stem i ka dekë smija në djep. Mm-hmm. Dhe me thonë, heq më shkom, adhe nuk e preferaj djepi, nuk është diçka që... Edhe jam e bindën që ajo bebe ka pas tronditjen tru. Tronditjen tru. E na shqiptarët e kena një sen, se i na shumë të goqëm, kena munges komunikimi me fëmi. Dhe me thonë, kur ka munges komunikimi me prind, atë dije se ja është dajake, ja është nervoza, stresi, komunikon me fëmi, a i ka 2 vjetë, si ka herë një shqiptarë të thonë, hajtë se 2 vjetë merë vesh një shplakat dhe kupton. Jo, nuk është ashtë... Arta, do organizohemi, do shkojmë bashkë në për zonat të thellat të Kosovës dhe Shqipërisë, të shkojmë njerë si mision. Besa. Besa, ja. Po, publikisht. Edhe të shkojmë atje tek familjet ku vërtet i trajtojnë me djep dhe i rrisin me djep, që me pa reagimin kur t'jau spjegosh, si do reagojnë? Do e bëj me shumë knaci, sepse... Po ishalla vesh të nga rajhen me thonë, ikni mërë mësuti me nga kalzu neve se që shi rrisim. Ndje, pa të edhe pik. Është shumë e rëndësi edukimi. Është shumë e rëndësi edukimi. Absolutisht edhe informacioni duhur rreth edukimit pozitiv e pështon një jetë e pështon. Absolutisht. Bravo. Atëherë, transmetojni këtë mesazh tek njerëzit tuaj që i rrisin fëmijët në djep, që mos t'i fusin më në djep, por në krevat vogël ose në shtrat ose disit i rrisin ndryshe, jo më djep. Shmangeni djepin, sepse nuk është i mirë për fëmijët. Po, mundeni mi ta ruajmë si dekorim, po. Po e din pse vnoj në djep, veç për mas mi la me kajt edhe me flejt. Po. Do me thonë nuk kena, durim. Durim, me lanë fëmin me kajt 3 minuta, 5 minuta, 10 minuta, deri që të suet vetë, mësuet që adin... Absolutisht, edhe fëmija, kur të mësuet me flejt vetë në shtrat, e ndërton vetë besimin. Në momentin që ti e fut në djep edhe ti po i nimon me flejt, përveç që ndodhin këto që i përmena, po edhe ja shkatron vetbesimin fëmis. Dhe me thonë, veç që me inimu me rrit, aj e hup. Arta, këto gjërat i do të vish, tashmo do jesh pjesë e jona. Do vish her pas here, kjo është një dritare për ty, që t'jau spjegojmë her pas here prinderve se si ti trajtojnë fëmijët. Me shumë knatësi. E kështu që nga sot e tutje ti do jesh pjesë e jona për të në ardhur her pas here kur ftojmë që të trajtojmë tema tilla, që ti japim këto mesazhe përmes emisionit tonë. Me shumë knatësi, sepse është rëndësishme ta kapim një temë, se një temë ka shumë informacione, absolutisht. Krejt informacionet për një herë është pak vështirë. U kryj ku muhabet. Ne do t'i kapim këto tema një mbas një bashkë këtu. Me shumë knatësi. Ku jeton këtu në Zvicër? Në Zyri. Afrije, 20 minuta. Sjom larg jo. Bukur shumë. Arta, ja ku është kamera, një mesazh për cushaur, milionën cushaur nga në cëvelt. Me shumë knatësi. Prindër të dashër, unë kësha pas dëshirë, mi allon këtë mesazh prej thellësisë shpirtit, leni fëmijët lirë le të luajnë, mundohuni me i caktu regula, mundohuni me i caktu limite, jepni dashuri, shikoni fëmijët në sy kur t'i falni, kuptojani ndjenjat, kuptojani kur qanë, se ka nevoja i për diçka, edhe ndimoni që t'i zhvillojnë edhe t'i realizojnë ëndrat e tyre, sepse ju e keni jetën e fëmijëve t'ju në dorë. Fëmija juj rritet prej dashnisë juve. Ju jeni djeli, jeni dritë për fëmijët e juj. Kështu që
edhe pse nga do të thënë nga arkimet, problemet e jetës, jam e bindur se ju ja dilni sepse jeni prindrit më të mirë në sytë e fëmijëve tuaj. Edhe gjithmonë kështu do të jetë, kështu që ja dilni mban. Arda, faleminderit shumë që ishe në Fol Ship Show. Faleminderit shumë që jete këto mesazhe, siç e thash edhe më përpara, do jemi her pas here bashkë në Fol Ship Show. Të falenderoj nga zemra, do shihemi edhe hera tjera. Faleminderit shumë gëzuar Pashkët shqiptarëve të besimit krishterë. Faleminderit shumë si e pati Lindoni. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Adea Shabanaj nga Norvegjia. Faleminderit shumë Arta Hamiti. Faleminderit shumë partnerëve tan, faleminderit stafin. Deri javën tjetër nga unë. La pompa. La la la.